Fërkojeni fytyrën për një javë rresht me uthullmolli dhe ajo që ju ndodh ju le pa fjalë. Me siguri mund të mbani mend erën e uthullës së mollës nga shtëpia e gjysës tuaj. Ndoshta ajo që ju bëri të pini kur keni pasur një stomak të përzier ose keni patur gjithashtu edhe probleme të ndryshme në zonat ku jeni pickuar nga mushkonjat ose insektet e tjera të stinës. Uthulla ka përdorime të gjëra në jetën e përditshme, sidomos edhe në estetik. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Në këtë video, sipas ekspertëve të Healthline, do të rendisim disa nga përfitimet kryesore që do të merrni nga përdorimi i uthullës së mollës në rutinën tuaj të bukurisë dhe cili është ndikimi kryesor i saj. Uthulla e mollës mund të ndihmojë në reduktimin e pikave të ndryshme të moshës. Kur ju e lani fytyrën tuaj çdo ditë me uthull molle, rezultatet që do të keni gjithashtu do të jenë fantastike në mbrojtjen e saj dhe lehtësimin e komplikacioneve të ndryshme. Ekspertët shtojnë se përdorime të tilla të uthullës së mollës do të jenë fantastike edhe në dukjen e lëkurës dhe parandalimin e komplikacioneve të tyre. Ndaj, nëse doni të merrni më shumë vlera, atëherë sigurohuni ta keni pjesë të dietave tuaja të bukurisë përdorimin e uthullës së mollës. Sipas Healthline, këto janë përfitimet që do të sjellë uthulla e mollës në dukjen tuaj. Uthulla e mollës mund të ndihmojë në reduktimin e pikave të moshës. Kur ju e lani fytyrën çdo ditë me uthull molle, do të vini re ndryshime thelbësore në pikat e moshës. Uthulla e mollës përmban acide hidrokside alfa që do të heqin gjithashtu lëkurat e vdekura dhe do të zbutsin lëkurën tuaj dhe do ta mbajnë atë më të rigjallëruar. Kjo është një mundësi shumë e mirë ushqyese për shëndetin e lëkurës. Përveç larjes me një spërkatje të uthullës së mollës, merrni një top pambuku dhe vendosni prap uthull dhe zbusni atë drejt për drejt në pikat e moshës. Prisni rreth 30 minuta dhe lani fytyrën tuaj më pas me ujë të freskët. Bëheni këtë 2 herë në ditë për 6 javë dhe do të shikoni rezultate fantastike në dukjen e lëkurës suaj, citon Healthline. Uthulla e mollës lufton gjithashtu pikat e zeza të fytyrës dhe problemin e ndryshëm të akneve. Nuk ka nevojë për të blerë kremra të shtrenjtë ose ato komercial, por ju mund të përdorni uthullën e mollës si një përzgjedhje të mirë lehtësuese në dukjen e lëkurës suaj dhe gjithashtu mbajtjen e saj më të pastër. Forma e acidit malik e bën uthullën e mollës një përzgjedhje shumë të mirë të fuqishme antibakteriale, antifungale dhe antivirale e aftë për të luftuar bakteriet dhe pikat e zeza të fytyrës. Uthulla e mushtit të mollës balancon lëkurën tuaj, ndërsa heq gjithashtu edhe vajrat e lëkurës. Uthulla e mollës mund të ndihmojë në balancimin e pH-it, ta mbajë lëkurën më të bukur dhe gjithashtu ajo mund të evitojë vajrat e tepër që i kanosen lëkurës dhe krijimin e sebumit. Shpërlarja e fytyrës suaj me uthull molle do të ofrojë një mbrojtje më të mirë edhe në balancimin dhe hidratimin më të mirë të saj. Kjo është një mënyrë fantastike që uthulla mund të japë rezultate në mbrojtjen e balancimit të pH-it të lëkurës. Përdorimet të tilla të uthullës së mollës do të mbajnë larg gjithashtu edhe problemet të rrullave. Larja e fytyrës suaj me uthull molle mund të ndihmojë në minimizimin e shfaqjes së linjave të imta, siç janë edhe rrullat, dhe krijimi i problemeve të akneve që mund të mbahen më lehtë nën kontroll me përdorime të tilla efikase të uthullës së mollës. Ju mund të merrni një pambuk, ta fusni në lëng ose edhe në uthull molle dhe ta aplikoni atë vazhdimisht në mbrojtjen e lëkurës suaj. Kështu vlerat që do të keni për mbrojtjen e shëndetit të lëkurës do të jenë të menjëhershme dhe do të parandaloni gjithashtu krijimin e shfaqjes së akneve të tyre. Pasi të bëni këtë, duhet të shplani fytyrën me ujë të ngrohtë dhe ta thani atë mirë në mënyrë që rezultatet e këtij trajtimi të jenë të menjëhershme dhe gjithashtu më të fuqishme në dukjen e shëndetshme të lëkurës suaj. Përdorimet të tilla të uthullës së mollës do të jenë një mundësi fantastike edhe në largimin e toksinave nga fytyra. Përdorimi i lëngut të uthullës së mollës mund të ndihmojë gjithashtu edhe në nxjerrjen e papastërtive dhe toksinave nga lëkura,
duke i dhënë asaj shkëlqimin e munguar dhe gjithashtu mund të japë rezultate më të mira efektive në mbrojtjen e shëndetit të lëkurës dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Është e rëndësishme që uthullin ta përdorni me kujdes dhe gjithmonë përpara se ta aplikoni në të gjithë sipërfaqen e fytyrës, ta provoni nëse jeni alergjik ose jo dhe më pas ta aplikoni atë sipas ndihmës që ju duhet për shëndetin e lëkurës. Shumë njerëz e dinë se uthulla e mollës është mjaft e dobishme kur bëhet fjala për lëkurën, por ato nuk dinë edhe sekretet e përdorimit të saj dhe gjithashtu vlera që do t'jap shëndetit të lëkurës suaj. Përdorimet e uthullës së mollës janë të larmishme dhe shumë ekspertë cilësojnë atë si një nga përzgjedhjet më të mira që mund t'i ofroni shëndetit dhe bukurisë. Uthulla e mollës jo vetëm që nuk e dëmton lëkurën nëse përdoret si duhet, por përkundrazi mund t'i japë rezultate fantastike në mbrojtjen e saj dhe parandalimin e komplikacioneve të tyre. Mësoni disa arsye bindëse pse duhet të shpëlani fytyrën tuaj çdo ditë me uthull molle dhe cili është ndikimi i tij i rëndësishëm edhe për mbrojtjen e shëndetit të lëkurës suaj. Uthulla e mollës mund të parandalojë dhe të reduktojë pikat e moshës dhe t'jap gjithashtu rezultate të shumë pritura në këtë aspekt. Lani fytyrën tuaj me uthull molle çdo ditë dhe shikoni se si pikat e moshës nisin dhe zvogëlohen, ose në rastet më të mira do të zhduken fare. Doktor Dow Ilen rekomandon se efikasiteti i kësaj uthulle është fantastike. Acidi alfa-hidroksid në uthullin e mollës mund të depërtojë thellë në lëkurë, ta bëjë atë më të shëndetshme dhe të largojë gjithashtu edhe piklat e ndryshme të moshës. Acidet alfa-hidrokside shpesh përdoren për të prodhuar produkte të kujdesit të lëkurës dhe gjithashtu ato mund të japin rezultate mjaft të mira në mbrojtjen e lëkurës suaj dhe të parandalojnë gjithashtu edhe komplikacionet e saj. Përdorimi i uthullës së mollës në përditshmërinë e dietave tuaja mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese edhe në mbajtjen larg të problemeve të akneve. Procesi i bërjes së uthullës së mollës mund të krijojë një acid malik. Kjo është ajo që i duhet edhe lëkurës suaj për të mbajtur larg problemet të akneve dhe për të siguruar një lëkurë më të shëndetshme dhe më të mbrojtur. Studimet kanë treguar se acidet malike mund të vrasin bakteri dhe të luftojnë gjithashtu edhe viruse të ndryshme, duke i dhënë kështu lëkurës suaj një mbrojtje më efikase dhe mbajtje larg të problemeve dhe komplikacioneve që i kanosen. Ajo mund të parandalojë gjithashtu problemet e ulçrave, puçrave dhe akneve të ndryshme që mund të krijohen edhe në lëkurën tuaj për shkak të inflamimeve. Uthulla e mollës mund të balancojë pH-in e lëkurës, ta mbajë atë më të shëndetshme dhe të parandalojë gjithashtu krijimin e shqetësimeve të njëpasnjëshme të tyre. Sipas dermatologut të New Yorkut, Dr. Karen Hameren, nëse lani fytyrën me uthull molle të holluar 3 deri në 4 herë në javë, mund të ndihmoni në balancimin e pH-it të lëkurës në fytyrë. Uthulla e mollës mund të balancojë gjithashtu sebumin, mund ta bëjë lëkurën tuaj të duket më e shëndetshme, të ketë më pak probleme me yndyrnat dhe të sigurojë gjithashtu një mbrojtje më efektive të saj. Lajini fytyrën çdo ditë për të mbajtur një çerë më të freskët, më të bukur dhe për të parandaluar gjithashtu edhe problemet që i kanosen shëndetit tuaj të lëkurës. Uthulla e mollës është një parandaluese shumë e mirë e rrullave. Sipas Jody Friedemann, sipas Huffington Post, uthulla e mollës mund të bëjë mrekulli kur është fjala për zvogëlimin e rrullave të fytyrës, që kjo do t'i japë rezultate fantastike nëse e lani fytyrën tuaj me uthull molle vazhdimisht, do të keni një mbrojtje më të mirë të saj dhe do të parandaloni edhe komplikacionet e njëpasnjëshme. Disa njerëz mendojnë se pirja e një gote me uthull molle ndihmon gjithashtu edhe për të pasur rezultate më të mira për tretjen, por uthulla e mollës duhet të tretet gjithmonë në ujë përpara përdorimit edhe në mënyra të ngjashme. Ekspertët sugjerojnë në një zëri përdorimin e uthullës së mollës, madje mund të japë rezultate fantastike edhe kundër inflamimeve të ndryshme që i kanosen shëndetit tuaj të lëkurës dhe jo vetëm. Vëmendje. Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë.
të mos zvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.